Specialistët për hetimin e krimeve në Komisariatin e Policisë Korçë bën arrestimin në flagrancë të shtetas e Donat Lato, 21 vjeç banues në fshatin Gjonomath Korçë. Më datë 04.09.2021 në fshatin Gjonomath, ky shtetas për motive të dobta, dyshohet se ka kanosur me armë zjarri tip automatik, një 15 vjeçare dhe një 20 vjeçare. Nga ana e policisë po punohet për dokumentimin e plotë të kësaj ngjarjeje. 21 vjeçari Donat Lato ka pasur lidhje me 15 vjeçaren, e cila jetonte me gjyshit e saj. Për arsye xhelozie janë konfliktuar me njëri tjetrin. Burimet thonë se pasaj vajza kishte dalë shoqëruar me shoqen e saj 20 vjeçare dhe disa persona të tjerë. Kaq ka mjaftuar që sipas pretendimeve të vajzave, Iriu teksa i ka parë i ka kanosur me armë. Arma ende nuk është gjetur, por policia është duke punuar për zbardhjen e ngjarjes.